Në vizitën e tyre të parë jashtë vendit që kur bashkëshorti I saj Joe bë president, zonja e parë Jill Biden përcolli një mesazh të thjeshtë për botën, I shkruar në xhaketën e saj, dashuri. Ndoj se po sillim dashuri nga Amerika. Është një konferencë globale dhe ne po përpiqemi të sillim unitet rreth globit. Mendoj se ndjesia e shpresës dhe unitetit janë shumë të rëndësishme pas një viti pandemik. Jill veshi të njëjtën xhaketë edhe më shumë se 2 vite më parë kur bashkëshorti nisi fushatën presidenciale. 70-vjeçaria shquhet për stilin elegant, shpesh me ngjyra pastel apo printime që bie në sy. Rrallë mund të shihet pa këpucët me pak tak, ndërsa kjo nuk është hera e parë që përcjell një mesazh përmes veshjeve. Gjatë një udhëtimi në Iowa vitin e kaluar mbante një palë xhinse të zeza, ku shkruaj voto. Mesazhet e Jill janë në kontrast me ato që ofroi Melania Trump gjatë një vizite në një qendër ndalimit të emigrantëve në 2018, ku mbante një xhaketë me shkrimin: "Unë nuk e vras mendjen, po ti?"